Pavarësisht thirrjeve të vazhdueshme të strukturave të policisë për drejtuesit e mjeteve që të tregohen të kujdesshëm, ata sërish vijojnë të jenë të pabindur. 19 drejtues mjetesh janë arrestuar dhe proceduar për shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor. Ndërsa gjatë javës që lan pas, janë vendosur 10.641 masa administrative, më konkretisht 85 për gjama të erësuar, 476 për shpejtësim mbi normat e lejuara, 101 për përdorim të aparatit celular gjatë drejtimit të mjetit, 599 drejtues mjetesh janë ndëshkuar për mosdhënie përparësie komsorve në vijat e bardha, 638 për mosvendosje të ripit të sigurimit dhe 716 për mosvendosje të kaskos mbrojtëse nga drejtuesit e motomjeteve. Po ashtu 9 automjete janë bllokuar. Ndërkohë vijojnë kontrollet në të gjitha akset rrugore për evidentimin dhe ndëshkimin e drejtuesve të automjeteve, të cilët shkelin rregullat e qarkullimit.